Autoritetet në Emiratet e Bashkuara Arabe kanë nisur një nismë për transformimin e qytetit Abu Dabit duke I dhënë jetë përmes ngjyrave të shumëllojshme. Projekti I nisur këtë vit nga Departamenti I Bashkive dhe Transportit synon të mbështesë artistët, vendas dhe qytetit të zbukurohet me murale. Veprat e artit u pikturuan pranë stacioneve të autobusëve në pjesë të ndryshme të qytetit me artistë që I kushtuan më shumë se 800 orë punë kurimit të këtyre muraleve. Gjë ime e preferuar në lidhje me muralet është ajo nxit ndërveprimin nga njerëzit. Ndonjëherë ata pyesin: "Çfarë është kjo pikturë? Çfarë do thot për ju?" Ndonjëherë I lë njerëzit të pikturojnë me ne për të lënë gjurmë. Vet banorët e kanë mirëpritur nismën për zbukurimin e qytetit. Shonjërës që merë me art është një koncept shumë I bukur. Qyteti do jetë me ngjyra dhe çdo person mund të qëndroj këtu teksa pret autobusin dhe mund të bëj foto. Më duket shumë e këndshme. Përveç vlerës artistike, muralet janë kthyer edhe si pikë takimi për qytetarët, por edhe për turistët e huaj.